Janë të shumë pushuesi që zgjedhin plazhin Italis për qetësinë, pastërtinë dhe bukurinë që karakterizon. Kjo fundjavë ka regjistruar një numër të lartë pushuesish të ardhur nga qytete të ndryshme të vendit, të cilët preferojnë të pushojnë në këtë bregdet. Ata shprehen të kënaqur me pastërtinë, madje kanë nga ata më besnikët që nuk e ndërrojnë me asnjë plazh tjetër. Këtu frekuentohet për pastërtinë që ka, për qetësinë, rana shumë e mirë. Ne e në pëlqenë, më kam marrë zë vitë, pak të një muajnë vitë e baj këto. Deri tash kam kalu shumë mirë dhe jam shumë i kënaqur. Ka pastërti dhe kjo është kryesore dhe qetësia. Ne vemi nga Tirana. Si ju duket plazhi? Plazhi është i mirë, e preferoj për çdo vit. Ka edhe rregullin edhe pastërtin, ka edhe jodjen, si plazh tjetër. Edhe rënën. Unë një javë kom nejtë, po 10 ditë po baj. Pushteti vendor në Tale me bashkëpunimin edhe të bizneseve kanë punuar dhe vijojnë të jenë në gatishmëri të plot për të siguruar një sezon të suksesshëm turistik. Po shtohet dita ditës numri pushuese, sidomos në fundjava është një fluks i madh. Po veçoritë kryesore është këtu sepse këtu është rrëra shumë kurative, e pastër, uji i pastër, diellli. Po këtu vazhdojnë edhe shërbimet të kulinarisë siç janë biznesi dhe i përgëzoj shumë që janë të përgatitur për një ofrim sa më cilësor edhe me çmime shumë të pranueshme. Plazhi Italis vitet e fundit është kthyer në një destinacion të rëndësishëm turistik për shumë turistë vendas apo të huaj.